Vetëm një hap larg greminës, koalicioni qeverisës greke ka kaluar një mocion mosbesimi në parlamentin e këtij vendi, të iniciuar nga partia e krahut të majt Syriza, parti kjo që kundështon masa shtrënguese të qeverisë. Në një votim të jetë të ngushtë, nga 294 deputet të pranishëm, në favor të mocionit votuan 124 deputet, kundër 153 dhe 17 deputet abstenuan. Syriza, grekët e pavarur, partia komuniste, Agimi I Ardhë dhe deputetja e PASOK, Teodora Zakri, si dhe disa deputet të pavarur votuan në favor të mocionit, ndërkohë e majta demokratike dhe 3 deputet të varur abstenuan. Pas votimit në parlamentin e koalicionit të kryeministrit, Antonis Samaras, përjashtoi deputeten Zakri nga partia pasi kishte votuar prorrëzimit të qeverisë. Para procesit të votimit, mira njerëz u mblodhën para ndërtesës së parlamentit në një protest antiqeveritare, përmes të cilës kërkuan rrëzimin e qeverisë aktuale. Opozita po mundohet të ndryshojë politikat e shkurtimeve buxhetore, të cilat qeveria aktuale po I implementon në kërkim të ndihmave financiare ndërkombëtare për të shpëtuar nga falimenti. Ndërkohë Trojka pritet të kryejë një vizitë vendimtare për inspektimin e progresit të qeverisë në përmbushjen e objektivave të saj, në mënyrë që të lëvrohet edhe fondi I radhës prej 5.9 miliard euro.